Ne në klasën e 8 mësojmë për robotët, të cilët paraqesin një teknologji të re të sistemit të prodhimit. Roboti që kam ofër quhet Lego Roboti, një paketë edukative që përbëhet prej shumë pjesëve. I ka 3 motor gjithsej, si dhe 4 senzor, senzorin e prekjes, senzorin e distancës të ngjyrës. Për ta demonstruar punën dhe lëvizjen e robotit, së pari duhet të hapim programin e quajtur Lego Mindstorms. Për të lëvizur robotin, marrim motorët, të cilët e mundësojnë lëvizjen e tij. Nëse dëshirojmë që motori të bëjë lëvizje të pandërprerë, duhet programuar lëvizjet e pakufishme apo unlimited. Pastaj në radhë të dytë vije senzori, ku në këtë rast kemi senzorin e prekjes. Dhe në fund marrim motorin, të cilin e kemi programuar. Në qoftë se përpara ti ndodhet një objekt, ai të kthehet apo të ndalet. Tani do ta demonstrojmë lëvizjen e robotit tek senzori i prekjes.